أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله نفرندرم dhe për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Elusim të madhin Zot prej sualit të varrit dhe vështërsive tjera të na i të na shpëton. Elusim Allahun dhul gjelal prej zjarit të gjehenemit muhafaza dhe shpëtim në bën inshallah në këto dit dhe net të vështira për dunjan anemban, në këto dit dhe net të vështira për musliman anemban, me këto belaja dhe iptilaja me sprova të një pasnjoshme. E lutim Allahum gjëllëshanahu nga thelsia zemrave, gjënahat me najfal, të smunt me najshëru, të vdekurit me naj bon rahmet dhe me naj mëshiru, insha Allah, dhe gjitha ta të cilët jetojnë me ne dhe afer neve, thashtë Allahu Teala, në dashuri, harmoni dhe mirëqenje me ilan me jetu. E janë të flasin për të dashurit tanë, për ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për ata të cilët Allahun dhe pejgamberin e tyre e vendonin mbi gjithçka. Dhe jemi në serialin e ligjëratave Jeta e Sahabëve dhe përfunduam me një sër ligjëratash të Ebu Bekrit, përfunduam me ligjëratën e ditë të Omerit dhe vazhdojmë me pjesën e tretë të Omerit radiallahu ta'ala anhu wa arda. Në mbetëm në herën e fundit të pjesa ku Omeri radiallahu anhu dhe zbritja e ajetit të Kur'anit dhe zbritja e një pasnjoshmeve të ajetëve të Kur'anit dhe kthimi i Ajashit prej Mekës kur ja dha devën e ti dhe ja la në amanet që ajti kthehet Medinas, t'i kthehet Islamit dhe t'i kthehet Hijretit. Të shkallim në kapitullin tjetër të radhës që fletë për Omerin dhe lufta e Bedrit. Nuk shkoi shumë kohë pasi që muslimanët u emigruan për në Medinë dhe dashtën në Medinë që ata të kryojnë një qytetin e tyre, jetën e tyre, rahatin e tyre dhe t'i bëjnë ibadet Allahun dhul gjelal. Kjo nuk shkoi edhe gjatë, një vit parafërsisht e disa muaj që erdhën sulmet e para nga Mekkeja për të e luftuar pejgamberin e Allahut, edhe pse e dëbuan nga Mekkeja, edhe pse u larguan me qindra kilometra në anën veriore të Kadeshurit Arabik. Omer radiallahu anhu në luftën e Bedrit nuk ishte një ushtar i thjesht. Ai nuk kishte qejf që të luftonte me secilin që ishte në betejë, por ai kërkonte luftarët më të guximshëm të Mekës, për të cilëve edhe shumë prej luftarëve tjerë musliman kishin dro dhe tut. Kështu që ai ju kundërvishte, të them direkt, personaliteteve të cilët ishin të shquar faktikisht në Mekë për mbajtjen e armës, për mbajtjen e shpatës dhe kështu me radhë. Transmetohet se Omeri radiallahu anhu kishte ishte vu për mrapa Asit dhe kishte luftuar Asit. Said ibn As kishte dëgjuar se Omeri kishte vra Asin, gjithsisht babën e tij, dhe në një formë mbas luftës kishte një, të them, mos tani një zëng, po një breng në zemrën e ti se Omeri ishte ai cili ka vra babën tim në luftë. Edhe pse Said ibn As ishte musliman, por prapë se prapë baba i ti ishte. Dhe dikur e takoi Omeri në rrugë dhe e pyeti Said, po të shoh pak si i tërhekur prej mua. Tha, jo, nuk kam fare sende. Sa i tha, unë kam vra Asin në luft, por jo babën tëndë.
Jo, babën tënë që quhet por, unë kam vranje asë tjetër. Prandaj nuk duhet që ti të jesh kundër me. Po unë po të them se po ti shekon edhe babën tënë po ta kisha takuar, po edhe babën tënë po ta kisha takuar, që ka ardhur prej Mekë të na sulmoi neve në Medinë, unë po të them se edhe ata do ta kisha luftuar. Suhejl ibn Amr, që disa herë kemi shpjeguar këtë Suhejlin, Suhejl ibn Amr ishte ligjëruar si fuqishëm në Mekë dhe kishte një retorik të fuqishme kundër Muhamedit alayhissalam. Omer radiallahu anhu një ditë prej ditëve e niti këtë dhe i tha: ja Rasulallah, unë po e shoh Suhejlin që është edhe këtu në mesin e këtyre të cilët luftojnë këtu. Ma jep lejen ti, ma jep izin tënd, unë po të tregoj se këtë dy dhëmbë të balli që i ka përpara kam me jashkull me qëllim që mos të lëndoj ti asnjëherë me fjalët e ti. Omer, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk e lejoi Omerin duke thënë: o Omer, ndoshta kjo do të vijë një ditë që Suhejli do të jetë në shërbimin e Islamit dhe muslimanëve, pra mos i lufto me shpatë, por luftoje me afërsi dhe me aftësi dhe me ngrohtësi në Islam. Omeri dhe kapitulli robrit e luftës. Ju dini se lufta e Bedrit përfundoi në të mirë të muslimanëve dhe muslimanët përveç se fituan, ata njëtën kohë edhe patën mundësi të kapin disa prej robrëve të tyre. Pejgamberi sa sikur deshti ti pyes sahabët edhe ti beson ti sprovon zemrat e tyre duke pyet se çka mendoni për robrit e luftës, çka mendoni do të bëjmë me këtë dhe do të bëjmë me atë dhe kështu me radhë. Omer i tha pjesën e parë me një rrjedh sulallahu, caktomi cilët prej tyre duhet të vdesin, unë jam i pari. Të bile nis prej të familja ime, të cilët kanë ardhur prej Mekë për me na sulmu. E pyeti pejgamberi Allahut Ebu Bekrin: o Ebu Bekr, çka mendon për këtë? Ebu Bekri tha: ja Rasulallah, tha, ata janë njerëzit tonë, ata janë akrabat tonë të Mekës, ata janë njerëz të cilët ne kemi njohë më para dhe i dim më para. A nuk dhe ishte mirë ata të lëshën, ose a nuk dhe ishte mirë ata të paguin një lloj dëmë shpërblimi për Medinën dhe të lëshën të jenë të lirë. Kurse Omeri kishte qëndrimin e ti të rjepët, dhe a i thunë të se ata duhet dënim dhe s'ka kurrë të tjetër. Për nga mërë Allahot i shqyqoj të ditë dhe i tha: o Ebu Bekër, ka Allahu Gjeleshanu që për disa për njërzve va ka zbut zemrat dhe i ka pon zemrat e tyre dhe më të butë se sa dhe më të ambër se sa qumbushti. Dhe për atyre zemrave të buta je ti, o Ebu Bekër, i cili je aqi ambër dhe aqi butë sa që shikon me butëshmëri, me butësi. Dhe po më përgjanë si kur Ibrahimi a.s. kur i tha Allahu Dhul Gjelal: themen te bi ani fe innehu minni, kush më ndjek mua, ai është nga unë. Wa men asani fa innaka antal ghafurur rahim. E kush prej mua nuk më ndjek, o Allah, pe këtij popullit, kush prej tyre më dezerton, ik prej meje, e di se ti je falës i madh dhe ti je i mëshirshëm. Mëshiroj. O Ebu Bekër, që kështu ma qësh mallin, sikur Hazreti Ibrahimi që është lut për njerëzit. Bilem, ma qësh mallin po ashtu dhe sikur Isa a.s. që i tha Allahu Dhul Gjelal: fe in tu adhibhum fe innahum ibad. Në qafë se i dënosh Zot, ata janë robrit të tu. Wa in taghfir lahum fe innaka antal ghafur, antal azizul hakim. Në qafë se ti o Zot do të vafalish, atëherë di se ti je falës i madh dhe je i dashur i madh. Kurse Omerit i tha: o Omer, edhe se ti ka pas njerëz dhe pejgamber. Dhe përkujtoi atë me lutjet e Nuhit alayhissalam dhe të Musës alayhissalam, i cili Musa alayhissalam po ashtu tha: o Zot, ta këto po ki popull nuk kupton. Edhe Nuhi alayhissalam tha: o Zot ton, derisa të shohën dënimin tënd nuk kanë për me ra një ma, pra psillu dënimin e tyre. Me rastin e tyre të cilët ishin të zënë robë të luftës, pra robërit të luftës, qëndronin në Medinë, qëndronin të Burgosër. Omer ibn Wahbi bisedon, bën muhabet me ka,
Bën muhabet me Safan, Safan ibn Umejja. Dhe i thot, o Safan, me bo mës me pas borgje, unë, dhe me bo mës me i pas të fëmijët e vogël të cilët i kam, pasha Zotin unë e kësha marrë shpatën, edhe kësha shku në Medine, edhe kësha vrarë. Safani i thët, Umair, në qofë se ti e i vendosur për këtë punë, dhe kështu e ke me plotë sinceritet, unë po të betohem Zotë që borgjët tu e i lajë unë, edhe fmi tu t'i rismë. Merë shpatën dhe shkoj vrarë. Pse ishte ki muhabet komplet? Për shkak se një prej robërve të luftës që ishin të Bedrit atje të mbyllur në Medinë ishte edhe djali i madh i Umejrit. Umejri i kërkon prej Safanit që kjo bisedë, kjo muhabet, asësi mos dalë kërkon. Veç mesin i nevetive. Që për ndryshe do të vritëm rrugës ose do të izolohen. Dhe mori shpatën, e helmoj shpatën, mirë që në qofë se i bjen dhe nuk e pret Muhammedin a.s. krejt, bërëm helmi të helmoja. E mori shpatën dhe unis për në Medinë. Për aty e për aty. E mori kalin e ti ose devën e ti dhe unis për Medinë. Në të hyrën në Medinë, me cilin të kohët Omeri, me të hyrën në Medinë me Omerin, radiallahu. Dhe ki e shë, dhe edin kush është Umejr ibn Wahbi, djali i tij është këtoj mbyllur, dhe ato kanë qenë krejt për një qytetit, dhe më thënë njërës e njihen me zvete, dhe jafrohet në afër si njëri fuqishëm Omeri, dhe e ka për teshen e ti, i thuhet në majet e ti, pra afër fytit, dhe e shtrëngon shumë, dhe një njëri ngritur shumë nalt i madh, dhe ngrit për nalt, dhe i thëtë, qka të soli këtu? Thëtë kam punë të mija, qka të soli këtu? Thëtë kam punë të mija, po e krejtë që ashtu zhake dhe e qënë të pengamere alësa. Dhe tja Rasulallah, ki pasha Allahin, ki është haduhu Allah, ki është armiku i Zotit, ki ka qëllimit këshia që ka aftë. Pengamere Allahut i thëtë lëshojë Omer. Dhe tja Rasulallah, këtë nuk i besoju në këti. Thëtë lëshojë Omer. E lëshonë, ullet për para. Pengamere Allahut e pyetën, Omer, pse ke ardhur? Thëtë kam ardhur të të lusë ti të lëshojë gjalin tim që është i burgosër. Umejr, thëtë, pse ke ardhur? Thëtë, kam ardhur të të lusë ty, të lëshush gjarin tim që është i përgosër të ti. Thëtë, Umejr, po të pjes për streti herë, pse ke ardhur? Thëtë, kam ardhur për të marrë gjarin tim. Thëtë, tregot qka i tha e Safanit, qëfar marveshje keni me Safanit? Tha, asësi. Thëtë, i Safanit i tha e se pasha Allah në qofë se Milan borgjët edhe mirit fmi, unë dhe të shkoj pasha Zotin, unë dhe të shkoj dhe të avras Muhammedin. Umejri, shikon afer vete më dhe të gjenjë dikun të Safanin të, nuk është e mundshme se sa e përfundun bisedën kjo unë njësë për Medine. Nuk është e mundshme të adin të kipë nga meri Allah. Dhe tha pasha Allahun unë dëshmoj dhe vërtetoj se për këtë lajmë, për me e di ti, s'ka mundësi njërë të që kalëtu. Kjo është lajmë i fshehe që veç unë dhe Safanin e di. Dhe po e dëshmoj dhe po thëm është hedhuen la ilaha illallah, u është hedhuen në Muhammeden abduhu wa rasul. Brohoriti të gjithë, që ka boni Omeri i cili e kapi pak më herët për fyti, tha pasha Allahin në basë të minë vetë minë në Medine këtu, që e duje ti o Omer. Pak për para, ishte aji i cili mëj mas shëjtonit më njerë të urejsh ati. Ta shubone aqë i dashur të unë, sa që të krasoj më njerë mas fëmive të minë. Si ishte situata Omerit në luftën e Uhudit? Një vit, në basë luftës e Bedrit më njerë. Dijet se në këtë historinë islame, në gjitha ligjeratët tuhet se në Uhud humbën muslimanët, edhe pse është një qështje diskutabile për me thënë këte, përshkak se muslimanët pjesën e parë të luftës e Uhudit e fituan, pjesën e ditë e humbën dhe pastaj u tërhoqën në kodër lartë. Dhe me thamë patën humbje të dipalet dhe këto së fundit u tërhoqën diqishën mbet kjo luftë e pakryna. Edhe pse patën jashtëzakonisht humbje të mëdhaja, mbi 7 ditë shahida dhe
Hazreti Hamzën dhe kështu me radhë dhe kështu me radhë. Kur u tërhoqën lartë në Kodër, Ebu Sufjani, Khalid ibn Walidi, ata cilët u dheqën luftën e Mekasëve, u afruan te bregu, te fillimi i Kodrës, edhe po shohen për slati. Edhe po thujnë, e fikum Muhammed, a e keni me zvete Muhammedin, të dun me u përgjish, dhe nga mere e sëmë thëtë mos u përgjish. Shumë. E fikum Omar, Omerin, a e keni hala gjallë, mos u përgjish. E fikum Ebu Bekër, a e keni Ebu Bekërin, mos u përgjish, në thëtë për nga mere e Allah. Rinë. Vazhdoj Ebu Sufjani, roft ushtria e Mekës dhe e madhe është ushtria e Mekës. Për nga mërë arsën të thëtë, aspoj përgjigjni. E ja Rasulullah ti në thajmë, aspoj përgjigjni. Tha, kur të folim për njërës, le një anësh. Kur të folim për Allahun, atër di përgjigjen. Thuni, Allahu Akbar, në qafë se ushtria e Mekës është e madhe, Allahu Akbar, Allahu është më i madh. Dhe thuni, Allahu është më i madh, Allahu është më i madh. Vërhori krejta i ushtri që ishte në Kodër lartë, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vazhdon Ebu Sufjani, dhe thët, El auzzu lena, wa la auzza lakum, fuqia dhe gjabaruti dhe madhësia është sot e jona, nuk është e juja. Për nga mërë e sëmë thëtë përgjigjuni, dhe qëka ti përgjigjimi, ja Rasulullah? Thuni, Allahu maulana, wa la maula lakum. Thuni, Allahu është i dashuri jon, dhe Allahu është dashamirësi jon, dhe s'ka për ju dashamirës. E ju hiqë s'keni për tjere. Vazhdan Ebu Sufjani, El jome, bi jome i Bedri, dita e sotit është për ne, zëvendësim për ditën e Bedrit që e patët ju. Për nga mërë e rësa më thëtë, përgjigjuni. Thë, qëka ti përgjigjimi, ja Rasulullah? Thuni, katlana fil gjenneti wa katlakum fil nar. Thuni, të vdekurit ton janë gjennet, e të vdekurit tua janë gjennem. Vazhdo më përhurit kodra kompletët ja. Ebu Sufjani thëtë, Muhammedi kënë ka gjallë. Se këto fjallë nuk mund vinë për e dikuj tjetër. Atëherë ma Omeri së në rinte, ne flonim gjatë tërkohës për Omerit. Omeri së në qëndron të mëllë. Dhe tha, vëllahi është Muhammedi gjallë, edhe Ebu Bekri gjallë, edhe Omeri gjallë. Kretë janë gjallë. U tërhoqë kështu prej situatës komplet Ebu Sufjani bashkë më ushtrinë dhe u këthinë për në Mekë. Si ishte situata e Omerit me paqen e Hudejbis? Në vitin e 6 Hijri, më mirë të thëmë, në vitin 627 miladi, vendosi pejgamberi alayhisalatu wassalam me një numër bukur të madh të bëjë një umre në Mekë. Mirë po, situata ishte kështu si kur ishte midis Mekës dhe Medinës. Në vendin Hudejbia, gjithësisht në vendin e Shumejsa që quhet sot, erdhen ushtria e Mekës dhe i ndaluan këto umregjit, të cilët ishin të veshur në hiram, të cilët nuk mbanin armë, të cilët s'pikishin kujan, dhe erdhen aty dhe filluan që ata të i sulmojnë. Për nga mërë e sëram të thonë të es-sakino, es-sakina, es-sakina, vetëm ban një qëtësi, vetëm rahatoni, vetëm qëtësoni, se qëtësia do t'i krehë njërzit nga Mekeja që të kujtohen, fuqia i ishtin në agresion, vetëm qëtësi. Dhe bëshin qëtësi njërzit tonë, ato të ndoshin të provokojnë dhe kështu me rafë. Dhe kështu që, Suhejl ibn Amr u paracit të shatori për nga meri të sëmë. Kush ishte Suhejl ibn Amr që thamë pak më herët që Omeri tha, jepëm leje që shkullja të didhëm që i ka për para. Suhejl ibn Amr duheshe që të bëj një kontrat, një marveshje midis Mekasëve dhe muslimanëve. Dhe atë kontrat të quhet si paqja e Hudejbis. Dhe aty erdhi Suhejli dhe thëtë,
Pika e parë, do të qënim një marveshje mes neve dhe juve dhe shkrujnë. Imam Aliu, radiallahu anhu, duheshe të shkrujnë. Për nga mërë e sëmë thëtë, shkrujnë, bismillahirrahmanirrahim. Suheli thëtë, jo, bismillahirrahmanirrahim, s'ka zotë rahmanirrahim. Shkrujnë, bismik Allahumma, ne e mën tëndë o zotë jo. Për nga mërë e sëmë thëtë, fshinje, shkrujnë, bismik Allahumma. Sahabët reagojnë, o meri, hiqë së në banë vetën. Pastaj, pika e ditë, shkruj marveshje midis Muhammedit të dërguarit Allah dhe Suhejl ibn Amrit të dërguarit të Mekasëve, Kureshitëve. Tha, jo, tha, me kon tha që të kuptoj edhe të di edhe të besoj se je i dërguarit Allah, nësë shamar shpat kundër teje. Tha, nuk besoj se je i dërguarit Allah, shkruj midis Muhammedit, birit Abdullah dhe Suhejlit, birit të Amrit, i cili është përfaqësuesi i Mekasëve. Për nga merë sa më tha prishë, shkruj si ku thëta. Ja, Rasulullah, mos lishoa për kështu. Pika qeter me radhë, 10 vjetë me radhë armë pushim. Pika qeter me radhë, asë një mos të ngacmoj kërkondi për njëri qetrit, mos të vritën, mos vritën as kabilet dhe popullet të cilët ishen redhë, mos vritën kështu dhe mos vritën qështu, dhe kur mbriti të pika qeter me radhë që ishte shumë e randë po ashtu, ata të cilët prej juve e lon islamin, duhet të na kthenin neve prapë. Ata të cilët prej neve pranojnë islamin, nuk bajapin juve. Kanë me në qëndrun meke me zonë. Nuk deshte o meri të pranoj, për nga meri Allahot e pranojnë edhe ta. E qëka është shumë interesante. Shkon për nga meri, e shkon Hazreti o meri të për nga meri rësëm dhe i thëtë, ja Rasulallah, këtë tolerant, qëka të shma dhe unë, nuk të kësha pranu, asë njerë. Ne jep leje të luftojmë të njerës. Për nga meri Allah të jo, o mërë, jo, nuk ju jep leje. Tha, ja Rasulullah, pse u lëshonë të? Tha, o mërë, unë jam i dërguar i Zotit. Allahu me jep udhëzime se si duhet të punoj. Dhe unë udhëzimeve të ti nuk ish manga. Pra, kuptoj se këto janë udhëzime të Zotit si dhe punojmë shtë. O mërë u të roqë, shkon të Ebu Bekri. Dështë të të apim dhe, o Ebu Bekri. Thuj për nga merit Allah, ka hatër në ti, mos i lanë e mërë kështu. Masha Allah, ne imi në hak, ne do të luftojmë ato. Ebu Bekri thët, Omer, aj është të dërguar i Allah, aj din të shka përë, aj ka udhëzimet prej Allah në Gjellëshanë, të lutëm mos në gritë zani, që të sotë dhe u tërhoqë pra. Në moment kur të bisedojnë kështu, Ebu Gjendel nga Mekke, nga grupi Mekkelive, duke hi në shatorën e pejgamberit e pranon islamin, thotë ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu. Këto hala se kanë në shkrujë kontratë. I thotë Ebu Gjendel, dil ka pjesa e muslimanëve kënde. Suhejl ibn Amr thotë jo, asësi. Thotë ne tash sa morëm vesh për njerëzve tonë, si ta pranojnë fenë nuk vajdorzojmë juve. Tha po ne hala se kemi në shkrujë kontratën, nuk luën rol farë. E murën e lidhen me njerë, ja lidhen duke. Për nga mërë e sërëm thëtë, o Suhejl, nuk e kemi në nështruj kontratën. Zbute zemrën, ne jep njerën dalek, andaj se nuk i bëjmë kuqën. Po ne tutëmi që të mbetet të ju, se me sigurit do të dëmtoni. Asësi, së pranon. Ja lidhën durët, në di roje të mushrikëve. Njëri për e tyri ishte dhe babaj i Ebu Gjendel. Dhe Omeri ka qitë shpatën, i afrohat këti Ebu Gjendelit afër dhe i lunë shpatën. Thëtë po të ishte Hatabi, baba jimë, që ka vdekë, dhe më kështë bënë kështu, unë dhe të ipësha shpatën ti, ose ti dhe më ipëshe mu, unë i pare dhe të kësha vratë, dhe dhe të njështë krejtë muhabit i ndryshë. Po thëtë nuk është. Mere pra shpatën ti me, unë dhe të zgjidi dorën edhe vratë, njështë ti. E bu qëndeli thëtë, Omer, pëse se vrasë ishte? Që të është? Thëtë, unë e respektoj urdhën e pejgamberit alesam, se pasha Allah në matë e kryet e këshmë hejë. Thëtë edhe unë e respektoj urdhën e pejgamberit të Allahot, pejgamberi Allahot më tha, bon sabër o e po gjende, se Allahot dhe të qelë, dhe të qelë rrugë të ua. Edhe unë jem të bon, këtë pra urdhër të ti.
Atomamente izbritan pejgamberit alejhiselatu vesselam ajeti i Kur'anit bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Ne sot të bën ty një hapje të madhe, një çlirim të madh. Dhe shkon Omeri te pejgamberi alejhiselatu vesselam thotë ja Rasulullah, me këtë nënshkrim që kena bën sot 10 vjet armë pushim. Ato çka duam të lëshojmë te ne patjetër po lëshojmë këtë edhe kështu më radh, atë kjo është çlirim i madh. Për nga meri Allah të Omer, kjo është qëllirimi madhë dhe të shokësh. Vetëm di vite të armë pushimit, të cilet ishin midis Mekës dhe Medinas, filloi përhapja e madhe e dijes islame në Medine, po edhe më gjërë. Dhe është interesante se në këto di vitet, u bon shumë fish ma shumë musliman që e pranun në fejen, se sa më rënda kohës kër kishte edhe beteja dhe ushtria edhe luftra. Se fillun njerëzit në qetësi të analizojnë gjërat dhe fillojnë me të madhe të hinë njerëzit në islam. Kur e hetojmë mas dy viteve këtë Omeri radiallahu anhu, se sa u bon bashkësia e muslimanëve në Medine, shkojte për nga meri Allah dhe kërkojë halallë, ja Rasulallah, unë jam ngutshëm, ja Rasulallah. Kur për e shohë tash se si rritët shoqëria islam e këtu, dhe të kuptova se sa ngutshëm, ja. Dhe prandaj, po të bëj bejë, se kam të ishtoj namazet shumë, kam të ishtoj zekatin shumë, kam të ishtoj sadakan shumë, kam të ishtoj agjerimin shumë, na file, dhashtë Allahu që këtë në guqëmëri që e pata për para diviteve ma bërë halal dhe ma falë. Dhe e vërteton ma jetën e Kur'ani, bismillahirrahmanirrahim, inna l-hasanat, yudhibna s-sayyi'at, se të mirat i fshin të këshia. Pra, edhe kjo është një mesazh për gjithë ata të cilët na dëgjojnë. Në qoftë se kemi gjunahe, kemi të këshia dhe çdo rast, shtoni veprat e mira. Shtoni mirësinë, shtoni namazin tuaj, shtoni agjerimin tuaj, shtoni sadakan tuaj, sidomos në këto kohra të cilat janë të rënda dhe që njerëzit kanë nevojë për ushqim. Shtoni sadakan tuaj, se sadakaja ka thënë pejgamberi sam, e shlyen edhe zjarmin e xhehenemit gjithçish edhe zjarmin. Omeri dhe prishja e marveshjes Hudejbis. Shkuan disa vite, deri sa Mekasit vishin në rrethin të Medinës dhe fshehurazi i vritshin barit e deleve dhe të deleve që i kloshin kafshet e tyre për rreth Medinës. Dhe hetun se vritet njoni, vritet tjetri, por nuk e dishin nga kush u vrit. Dhe kështu që lanë, mbrojtës e roje natën që të hetoj se kush i vret të njërës dhe panë se ishin njërës nga Mekeja të cilat ishin të dërgum ekstra special prej Paris Mekes që të vrasin musliman dhe atëher i qoj Haber për nga mere Alisratu Sëmë e Busufjanit dhe i trekuj se filan personi vinë këtu dhe i vrasin njërësit tonë gjënë që e then marveshen të cilin e kemi nënshkruj në Hudejbi. Pa prej sot konsideroj marveshja është e prishët dhe ne faktikisht jemi ndaj njënit qetrit armik si kur kemi qenë edhe maherë. Qka u bonë këtë moment? Si kur thash, shoqëria muslimane u zgjeru bollë në Medine. Edhe i erdhë për nga merit alisratu sëram në Medine e Busufjani. Mirë po, për të hynë drejtë për nga merit alisratu sëram nuk e lejoshin, shkoj e Busufjani të e Bubekër. Dhe thot, o e Bubekër. Ndërmjetësot e për nga merit alisratu sëram, që ta zhdukim që këtë konfliktin të cilën e kemi dhe mos kemi më këtë konflikt, nga se e pa e Ebu Sufjani se shoqëria muslimane u bojë madhe. Tha, mund të më gjenjsh në ato të cilën ka qëndrim për nga meresim. Qëndrimi ati o qëndrimi. Mos hajtë të. Shkojtë Azreti Osmani. Tha, ndimom tha që shkojtë për nga meri ju i tha edhe ti asjeroj situatën. Tha, do më gjenjsh në pozicionin e ti. Qëndrimi ti është qëndrimi. Ku të shkoj e përstaj? Te Omeri. O Omer, tha, ndërmjetësom të pengameri ju, i tha që atë unë ke ardhë, o baba i qufrit, ti e krye e qufrit, atë unë ke ardhë për me të ndërmjetësu të pengameri, pasha Allah, me bo me mshu pengameri, moti të kësha këputun këtë krye ti. Atë unë e ke gjithë vishë. Dhe u largu e Busufjani. Për nga mërë Allahot përgaditi 10.000 njërës të cilët u nisën në vitin e 8 hijri për në Mekë.
Në parahyrje të Mekës, si kur që edini dhe nga historie islame, po detyra ime është për sot, të përmendit e i përcili hapat e historisë islame, po gjatë kohë të marrë në fokus Hazreti Omer, që ka kanë roli i ti, si mi të folë për Omer. Dhe gjatë hyrjes, po se parahyrjes në Mekë, ju edini se u përqendru në qita anat e kodrës për para Mekës, dhe ndezën zjarë me ati të gjallë, dhe të thuen gjithë atyre të cilët ishin në Mekë, të shohen se sa njërës janë duke ardhë për në Mekë, dhe mos kundërvihen, mos luftojnë, se pejgamberi Allahut nuk kishte dëshirë që të bjerë gjakë në vendin ku buron ujë zemzem. Aty vjen Abasi, mingja i pejgamberit alayhis salam, me një person që të hije te kush? Te Muhamedi alayhis salam. E kush ishte ky personi? Kishte Ebu Sufjani, kryetari i Mekës. Në hyrje të shatorës të pejgamberit sa kishte mbrojtës. Mbrojtësi kryesor, përgjithësi kryesor për mbrojtjen e pejgamberit sa ishte kush? Omer radhiyallahu anhu. Dhe po e shef vjen Ebu Sufjani këtu. Dhe dhe ta mëm kohëm ke ardhë, Ebu Sufjani. Ta mëm kohëm ke ardhë. Dhe plus pëdon me ju afru pengamerit e lesnam. Abasi i thët lene o Omer, lene se me mu është. Dhe të jo Abas, ki nuk lehe se kjo është maja e qufrit. Thët lene thët se me mu është. Dhe të jo Abas, këtë nuk e të lërujmë rende asë njerë. Abasi i thët po Omer, po të shekon ki prej fisit Beni Ahadi, prej muhalës tënde, nuk i kështë bëndë është e kështu. Ama ki pësën është prej fisit Abdul Menaf, që të cishtë familjes time dhe të pengamerit e sëmë, për qatë jetë vivo është. Omeri tha, o Abbas, pashat të madhin Allah, ditën kër je bëndë ti musliman, jam gëzu shumë ma shumë se sa ti shë bëndë baba jem Hatabi atë ditë. Dhe për tëmë se s'ka në zemrën time, kur gjonë në lidhje me këto muhalët dhe kështë mëra. Por, pse jam gëzu himjes tënde në islam ose islamit tënde, jam gëzu atë shumë për shkak se pejgamberi Allahut ju gëzu shumë zemra. E si ti gëzohet ati zemra shumë, më gëzohet edhe mu shumë. Vëllezër të ndërruar, motrat të ndërruar, çka ishte dashuria e Hazreti Omerit ndaj Allahut dhul gjelal? Shumica e sahabëve që kanë transmitu për pamjen si është duk Omeri radiallahu anhu, kanë treguar se në di anët e ftyrës së ti ose të hundave të ti, ka pasur nga një di të zezë që ka buru prej syve. Dhe kër i pyetëshin se qka ishte kjo vija e zezë, thëshin kjo ka qenë tragjet, kanalet e loteve të Omerit në bas vdekjes e Ububekrit i cilin nuk është ndaj ma tuqajt deri sa e ka vdekur. Dhe është transmituar se ka pasur shumë takvallëk të fuqishëm dhe shumë lot ka lëshu për Allahun dhul gjelal. Në kohën kur më pejgamberi alayhisalatu wassalam kishte vdekur, Omeri kishte vdekur, Ebu Bekri kishte vdekur, ki heqte dhe nuk kishte një Ebu Bekër afër vetës që ta pyese o khalife Rasulullahit, a jemi të bëjmë mirë. Të kishin vdekur. Dhe gjithë i cili shka duhet të vendose, merte prej sahabave tjerë mendime, po prapë se prapë kjo ishte sahabi i ditë, ma i mafë dhe pejgamberi Allah. Pra vendime duhet i marrë vetë. Dhe shumë i tutë është Allah dhe këto vendime që i mirëte. Dhe hecte dhe natën dhe mundon të ti një njërzi, a ka prej njërzve cilët ankohen në padrecin e këti. Dhe një ditë prej ditëve duke ecur afër një shpijes natën, njëni lexon të Kur'an në shpirën e vetë dhe lexon të këshmërita ajeti i Kur'anit në surët Tur, në ajetin 7 dhe 8, inna adhabe rabbike la waqia, ma lehu min dafia, dënimi zotit tënd ka me ndodh, dhe s'ka këtë gjo që e ndalon. Kure niti Omeri, radiallahu anhu, me gjithat fuqi, se mbajtën kamët ma. Edhe ull, edhe qëndroj afër strehit ati, qëndroj, deri sa u paracita në jetët që folshin për rahmetin e Allah dhe jertë pak fuqiju më shumë ka. Atë shumë sa jatut dënimit të Allah dhul gjelal. Një ditë për ditëve një njëri në tregun e Medinës boni hile, boni padrecësi dhe ishte Omeri ati. Dhe Omeri ngriti shkopin ati duke dashtë të dënoje për padrecësin që i bon. Edhe a i tha, o Omer, kër e pa në të fëqin e madhë, Omerin dhe kështë mëra,
o Omer, të thiri për hir të rahmetit Zotit tonë mosë mbjerë. Për hir të rikujtoj për të madhin Zot mosë mbjerë. E qoj Omer i dorën. Pasha Allah më tha, më ke rikujtu në diçka që është më e shtrejta në jetën time, në dunjan time dhe në ahiretin time. Pejgamberi Allahut një ditë për ditë dhe tha, për këtë Omer, Lekat fariha ahlu s-sema'i bi islami Omer. Gjithë banorët e qilit janë gëzu kur është bo Omer musliman. Gjithë banorët e qilit janë gëzu. Një ditë për ditëve, Omeri bën tavaf me pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam rreth Kabës. Dhe pejgamberi Allahut mbrinte te meqami Ibrahim, te vendi i Ibrahimit alaihissalam dhe i tregon, "Kjo është vendi i Ibrahimit." Omeri i tha, "Ya Rasulullah, a fela nattakhidhu min meqami Ibrahim musalla?" A nuk duhet të falim çati dorëçatas, bën më fal çati te meqami Ibrahimit? Laf për lafi, mbas disa ditve erdhë ajeti i Kur'anit وَتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى Falini te meqami Ibrahimit, bënja vend faltore ose falni ka dyre qatë namaz në ati që kam betë edhe sot e kësaj dite për isarë. Omeri radiallahu anhu është i njohur që me ndërhirjet e ti, me pjeqet e ti te pejgamberi alajhissalam ka shkaktu ardhjën e shumë ajeteve të Kur'anit të cilët gjendën sot e kësaj dite në Kur'an. Një presaj është, pejgamberi Allahut pranon të njërës në shpinë e ti që vishin e pyëqin, parashtronin pyëqe dhe kështë më radhë, dhe Omeri e Bubekri që ndronin ati, dhe gruja pejgamberi të samë ju bënd të shërbim, apo ju qitë të diska kështë më radhë, dhe Omeri ju bënd gjelos. Gruja e pejgamberi të samë, Hazreti Aisha e re dhe me flokët të cilët në shumë në kështu, dhe ja Rasulullah, në shpijën të ndë e hinë edhe njërës mirë edhe të këshi. Nuk jam bashkërit të mirë që hinë. Diqish mirë me umlu pa këto, kjo gruja jote, këto gratë tua, mos me dalë bashkë ashtu. Se di, u shka me tonë, ma diqish kështu, erdi ajeti i Kur'anit në surët e Ahzab, ajetin e 53 më vonë, ku i thëtë Allahun Gjeleshanu u besimtarve dhe kur të i pyët një gratë e pengamerit, e rësan pyët një mas perdes ma, jo të hinim renda. Kur të kërkoni për e tyre gjëra, pyët një mas perdes. Dhe prej këtu filloi të bëhet kjo ndarja e midis grave dhe midis burrave të cilat është edhe në traditën islame kështu. Vazhdojmë edhe një ose di shemboj me Omerin. Ajeti i krijimit që folën për zanafilën, për embrionin. Vazhdojnë Allahu Gjeleshanu për të bashkëpikën gjuhën Shqipe. Allahu ju krijoj juve për një pike të ujit të ngjizur. Pastaj ju shëndroj në copë të gjakut. Pastaj ju shëndroi në copë mishi, pastaj ju shëndruan në eshtra, dhe eshtrat i veshëm me mish, dhe pastaj bën një krijesë me shpirt. Ndala jetë i Kurani. Hazreti Omeri e ndëgjon për nga merë në Allahut kështu, e ndëgjon dhe ndala. Dhe për nga merë, Omeri, fetebara ka Allahu ahsenul khalikin, ja bon Hazreti Omeri, i lartë madhruar qoftë Zoti kriju si maj mirë. Vazhdoja jetë i Kur'anit për Gjibrilit si Fetebara ka Allahu ahsenu lë khalikin. Që e kje edhe së tek sa dikte në Kur'an, fjallë për fjallë ashtë si kur tha Omeri. Kurse Omeri ishte vetëm i motivuar, me entuziasm fuqishëm kërë ndëgjoj krejt ata, Fetebara ka Allahu, i lartë madhruar qoftë Zotë i cili o kryu e së maj mirë. Një për një erta jetë i Kur'anit Fetebara ka Allahu ahsenu lë khalikin. Omeri dhe shembulli i ndalimit të alkoholit. Në ajetet e para të cilët zbriti për ndalimin e alkoholit, ku Allahu Gjeleshanu ju thët besimtarëve se në alkohol ka gjëra të mira dhe ka gjëra të këshia, po të dini se të këshia të saja dhe mangësi të saja janë ma shumëti, pra largohëni për tjë. Omeri ndëgjon ajetin e Kur'anit dhe bën dua. O Zot, na jep qartësi më shumë këtë ajet. Na sqaro punën më qartë. Zbret ajeti tjetër i Kur'anit, ja ju alladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. O ju besimtarë, mos ju afroni namazin për dënë se jeni të dehur, që të dini çka jeni të folur. Hazreti Omeri vazhdon me ditë me javë, ja Allah, na jep qartësi hala më shumë. Se nuk është shumë e qartë,
Nuk është e mundshme njerëzit të hinë me alkohol në xhamia dhe kanë falë namaz. Prandaj erdha dhe kjo ajet i dytë. Atëherë zbriti ajeti tjetër me radhë, Bismillahirrahmanirrahim. Ja ju alladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min 'amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O ju besimtarë, vërtet alkoholi, bigjozi, idhujt dhe hedhja e shigjetës janë vepra të ndytura dhe vepra të shejtanit. Pra largohuni prej tyre nëse doni të shpëtoni. Dhe vazhdoni. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqa'a baynakum al-'adawata wal-baghda'a fil-khamri wal-maysiri wa yasuddakum 'an dhikrillah. Vërtet shejtani dëshiron që t'ju futë juve në armiqësi dhe në vllavrasje, që këta burojnë edhe prej alkoholit dhe prej bigjozit. Dhe don që t'ju ndale juve an dhikrullah, që pengoje nga përmendja Allahut. Wa anis salah, dhe që pengoje dhe nga namazi. Fe hel entum muntehun. A nuk e leni këtë punë? A jeti Kurani? A nuk i dhatë fund kësaj punë? I pari që u që në kom, tha, Hazreti Omer, i naam ja Allah, o Zot, po, vëllaj, nahnu mund të hun, e lam këtë pun. Unë gritën sahabët, e lam këtë pun. Dhe në këtë natë, të pengamerit, të Omeri, i kena gjujt alkoholin që kanë pas sahabët prej në përshpijat e tyre, i kanë gjujt në rrugët e Medinës, sa që janë lakë rrugët e Medinës prej alkoholi, si kur lakën rrugët tuja, kur bjeshi në për qitetet tuja. Qëtë shumë që kanë. Dhe atë natë e kanë lonë krejtë kumpit. Pyetja jonë është për gjithë besimtarët musliman anë mbanë, që për fatë keqë kanë ranë këtë haram. A nuk janë mjaftë të fjalë për me e lonë këtë haram të Allahu? A nuk e lini për hirtë Allahu dhul gjelalë? A nuk e lini këtë haram e për hirtë Allahu dhul gjelalë? Zotë inshallah ne pastarë. Edhe ne po e përfundojmë këtë ligjeratë me lutje dhe falje ndaj Allahu dhul gjelalë dhe ndaj atyre të cilët gjithmonë këtij dinit dhe islamit i kanë qëndruar pranë, dhe ata të cilët Allahun dhul gjelal e duan. Allahu na fal gjunahat tona, na i ngrit sevapet tona, na i udhëzoft të rrit tonë, na i mëshiroft të vdekurit tonë, dhe na i shëroft të gjithë të smut tonë. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.